Kryqi i kuq do t'i pres listat finale të qeverisë dhe më pas do të filloj me shpërndarjen e ndimave për familjet në rajonet e vëshuara. Sekretari i përgjithshëm Said Sejti tha se deri të mërkurën është afati i fundit, kur të gjithë ata që kanë pësuar dëme do të duhet t'i dorëzojnë dokumentet të nevojshme. Më pas, qeveria deri te kryqi i kuq do t'a dorëzoj listën përfundimtare, pas shka parate grumbulluara do të transferohen në llogaritë banorve. Sejti thotë se ndonse linja telefonike Nike tani më është mbyllur. Në xhiro llogarinë e tyre ende arrin donacione të cilët do të ndahen në mënyrë plotësuese. Deri më tani janë grumbulluar diçka më shumë se 1 milion euro, para të cilat në mënyrë të barabartë do të ndahen 4200 familjeve. Sipas për llogaritjeve të para, çdo familje do duhet të merr nga 250 euro në kundër vlerë të denarit. Sajeti gjithashtu paralajmëroi se në 2 muaj të ardhshëm të gjitha familjet që marrin ndihmë të përhershme financiare do të marrin plus 500 euro ndihmë nga kryqi i kuq i Austrisë. Mjete plotësuese do të ketë edhe për kategoritë rrezikuara të qytetarëve dhe për prindër me vetë kujdes.